Golli i Florin Bardullës në minutën e 70 me 11 metër që ka mjaftuar vllaznisë për fituar ndeshjen miqësore ndaj Pogradecit të luetur me zitin e sotëm në Pogradec. Kuqe Blut kanë fituar 1-0 në të parin takim për këtë vit, takim që vjen në kuadrin e përgatitjeve për ndeshjet zyrtare që do të startojnë pas dy javësh. Trajneri Jonu zë ka njësur në deshin mitësore me Pogradesin duke e patur shërri në port, ndërko që në mbrojtin nga minuta a par kanë ljutur Glikorov, Shei, Malota e Marku. Në këtë mitësore ka pasur një ndryshim, teksa gurishta është preferuar në mesfush bashkë me Ramadanin dhe kryen ndërko që tre shëja surmit ka qënë e përbër nga Liga, Shtupina dhe surmës i Macedonas Hristov, ku që blut kanë ljutur më mirë, kanë pasur edhe rast të shënimi, por nuk kanë arritur do të konkretizojnë. Rastin më të pasur Gjatë kësaj pjese nuk kanë mungur as incidentet në një moment më sfushori vllaznis Ramadani, ka pasur një zëng me një nga lojtarët e Pogradecit, por reagimi i ti tij ka qenë dizi ekzagjeruar dhe arbitri ndeshjes e ka nxjerr i jashtë me karton të kuq. Pjesa e parë është mbyllur me rezultatin 0-0. Në dytin stafi teknik i vllaznis ka aktivizuar gjithë lojtarët e tjerë që ka pasur në dispozicion. Njëri prej tyre pikërisht me sfushori Bardulla ka shënuar në minutën e 70 me 11 metrësh dhe kanë fituar kuqe blut. Pavarësisht përpjekjeve të dy ekipeve më pas nuk ka pasur gol tjetër dhe kështu i gjithë takimi është mbyllur me fitore 1-0 të laznis në këtë mitësore të parë gjatë kësaj për jullë.